Kolazhi dramatik keq e më keq shkruar nga Samuel Beckett me regji të Altin Bashës është ngjitur sonte në mbrëmje në skenën e Black Box të Akademisë së Arteve të Bukura. Duke pasur një sezon intensiv, kompania teatrore Oaz ka provuar më parë me lloje të gjinisë dramatike për të ardhur sonte te Kolazhi Absurd. Vetë regjizori Basha komenton. Nëse mesazhet e Kolazhit dramatik të Beckettit shkojnë tek publiku, do të thotë dramat e individit, dramat e njeriu në një realitet social të vështirë shkojnë tek publiku jonë dhe ai gjen një pjesë realitetit të tij personal dhe unë besoj se çfarë do të ketë arritur suksesit dhe them që do të ketë komunikuar me publikun. Duke pasur si qëllim kërkimin e formave teatrore për të sjellë pranë realitetit shqiptar, drama e brezit të ri, e mos realizimit, vetmia, mos komunikimi si edhe izolimi, janë realizuar mjaft mirë nga aktorët Gazmend Gjoka, Ajma Andrea dhe Elvis Pupa.